olhas? Questão de vertetën kjo pozitive do të ishte, po ta dy të ishin qytetarë thjesht dhe dhe duhet të votonin në referendum, po këta dy janë kryeministra. I lutem dhe që të dy të potencojnë mënyrë shumë qesharake që në një referendum paqësor, demokratik paqësor, do të votoja për. Pse është qesharake? Nuk di, është qesharake sepse referendumet në përgjithësi janë paqësorë. Nuk ka referendum luftarak, nuk ka referendum që bëhet me luftë, po bëhet vetëm me paqë. Po, nga për referendum edhe në rrethana, në rrethana ku ka patur probleme, ku ka patur... Po, referendumi si akt... Zgjedhje, ka patur zgjedhje në kohë luftë edhe në Kosovë me... Jo, referendumi si akt edhe si votë është paqësorë, nuk ka ndryshe, nuk ka ndryshe. Kryeministrave nuk ju takon me thonë si do të votoja, po si do ta bëja. Pikrisht të kundërtën, për shembull, e tha, kush e ndëgjoi me vëmendje, Albin Kurti, tha, nuk përcaktojmë kohën dhe mënyrën si bëhet referendumi, po s'ki tjetër detyrë njëri, je kryeministri i vendit, ti e ki për atë detyrë, nuk e ki detyrë me kallëzuar që kemi votu ti, po ti me organizuat referendum, me tregu si bëhet ai referendum dhe si mund të vim deri në shkollën që ai të njihet ndërkombëtarisht, njëherë brenda kombit, po pastaj edhe ndërkombëtarisht. Si të qoftë, në përgjithësi... Duke ditur që jeni mbështetës e ide së bashkimit kombëtar, dhe këtu, natyrisht, bashkimin kombëtar po e vendosin ose po e kornizojnë në bashkimin ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, nuk është për tu përshëndetur, zotë Klinaku, që vetë po, dy kryeministrat, lidhe dhe dy qeverive, dalin pro... Betëm tërë jetën duke përshëndetur, gjithë deklaratat të tila, problemi këtu nuk është kush është apo kush nuk është për bashkim kombëtar, unë jam i bindur që shumica dërmuese shqiptarëve gjithmonë janë për bashkimin kombëtar, vetëm problem që shqiptarët e kanë si të mërihet ajo, si të arrihet ajo, në kontekstin e caktuar ndërkombëtar, ne si komb, me fuqinë tonë, nuk mund t'ja imponojmë botës, ne duhet i gjejmë ato rrethona, të punojmë për ato rrethona, t'i krijojmë ato rrethona, dhe pastaj të votojmë e të bëjmë referendume. Në përgjithësi, kjo mbledhje e fundit e qeverisë kishte diçka më pozitive se mbledhjet tjera po thuaj se janë bërë për të fotografuar dhe për të bërë ato shqiponjat me dur dhe asgjë konkrete nuk kanë rezultuar. Mu pak mbush me shpresë krijimi i sekretariatit i cili do t'i monitoroj zbatimin e marrëveshjeve, besoj që ka më dhënë rezultate, sa do të vogla ka më dhënë rezultate, por në përgjithësi me deklaratat mekanizma të tillë nuk është që s'ka patur edhe më herë. Jo, në kuptimin e monitorimit për zbatim të këtyre nuk ka pas. Kjo ka qenë një emet shumë e madhe. Këto janë bërë vetëm ndërmjet ministrive dhe ato nuk kanë hecë. Nuk kanë hecë, jo, po shumë shpesh kanë shku edhe në regresion. Janë bërë marrëveshjet, janë bërë problemet. Si në dogana, si në çdo gjë tjetër. Kështu që me sekretariat kam një shpresë ndoshta pak më të madhe, por në përgjithësi puna drejt bashkimit kombëtar nuk është në objektivat, në qëllimet, në ast Albin Kurtit, ast Edi Ramës, më shumë deklaratat publike, sëso puna konkrete.